Përshëndetje, jemi në sesionin e tretë të rrjedhës së modulit Laravel. Në sesionin e kaluar, kemi pa disa gjana të rëndësishme për punën në web, qëtësisht si bëhet rutimi, apo si definohen linjat e një aplikacioni. Kemi pa disa koncepte me kontrolerët, edhe kemi pa qka është Blade Template Engine. I kemi pa disa Blade Direktiva, kemi pa si mundemi me po extend template-at e Blade-it e kështu me radhë. Ndërsa, gjanat të cilat dëshirojmë t'i përfshim në këtë sesion janë puna me format, do të shohim disa koncepte të reja të cilat nuk i kemi përmend për punën me format, edhe të shohim punën me bazën e të dhënave. Çka saktësisht do të përfshihet këtu? Tek puna me format do të shohim direktiva të Blade-it më shumë, edhe do të shohim si mundemi me thirr rutat, si mundemi me shfaq dhënat, si mundemi me iteru dhënat e kështu me radhë. Edhe do të shohim si mundemi me bo request për post me metodën get dhe post të cilat i kemi kaluar në sesionin e dytë. Do të shohim edhe si mund bëhen requestat apo kërkesat me put dhe me delete. Gjithashtu do të shohim edhe si mund bëjmë uploadim të fajlave në server. Në pjesën e punës me bazat e dhënave, do të shohim si bëhet realisht. Ne me MySQL kemi pasë si kryojnë bazat dhënave, do t'i shohim prapë edhe në këtë sesion pak diçka bazike. Mandej do të shohim si duhet me konfiguru bazën e dhënave në mënyrë që me mund me punu edhe me njoft Laraveli. Do t'i shohim çka janë modelet, si kryohen dhe çfarë karakteristika dhe sjellje apo çfarë properties dhe methods kanë brenda modelet. Do t'i shohim migrimet gjithsesi mekanizmin që ofron Laraveli për të kriju tabelat pa pas nevojë me shku në databazë dhe me i thon create table dhe me specifiku primary key e kolona tjera indekse e kështu me radhë. Do të shohim si është mekanizmi cilin e ofron Laraveli, do të shohim seeding, mënyrën si mundemi me mush bazën e dhënave me dhëna pa pas nevojë atje me shku edhe me shkru query. Do të shohim edhe factories apo një modul, një librari që e ka emrin Faker, do të shohim si mundemi me përdor në mënyrë që me mund me mbush databazën me shumë dhëna e kështu me radhë. Laraveli ka dy metoda për me interaktu me bazën e dhënave, gjithsesi me dërgu queries apo pyetësor. Query Builder edhe Eloquent. Do t'i shohim të dyat prej këtyre, po më shumë ti do të nalem i të Eloquenti. Shohim relacionet për mes Eloquentit, one-to-one, one-to-many edhe many-to-many. Edhe do të shohim dhanat kuri shfaqim si mundemi me nda në pages, në faqet të postashme. Le të themi i kemi 100 reshta që na vinë nga baza e dhanave, si mundemi me ndaat dataset që na vjen me 100 reshta, me i thonë në çdo faqe i duam nga 10 apo 15 apo sa do të jetë. Edhe do të tentoj me mund me e bë një aplikacion krut, gjithashtu edhe search-in mjashtu, gjithsesi një to-do list application, aplikacion i zakonshëm që përdoret për ti demonstru konceptet bazike. Do të shohim si bëhen këto. Për post që do të abojmë krudin, do të abojmë edhe një operacion shtes, për shembul me ndru statusin e një tasku, ata do të abojmë për me single action controller, jo që është e nevojshme ose e patje tërsushme, po vetëm sa për ti po dhe për ti përsërit konceptet cilat i kemi kalu deri më tash. Edhe kjo është ajo sa i përket se çka do të flasim këtë sesion. Tash le ta bëjmë një projekt, le ta krijojmë një projekt të ri, edhe të vazhdojmë tutje me shpjegimin e koncepteve. Gjithashtu, unë e kam hap edhe dokumentimin e Laravelit, po shkoj tek dy pjesë, gjithsesi po shkoj te Query Builder, edhe te Eloquenti, në mënyrë që për
probleme caktuara apo nevoj për konsultim, mund t'i kthehemi këtyre qërave. Për ndryshe për juve që në ndjekni online, kjo ishte një task, një detyr cilën kanë pas me punu në ndjekësit live të bootcampi, gjithësisht ka qenë një forme thjesht e cila pasi që mbushet, me mundësu që këto të dhana që mbushen nga useri me urujt në një file, çka është funksionaliteti, le të themi nëse e shkruaj emrin tim dhe email adresën dhe e shtypi download, kjo më mundëson që me u shkarku këto të dhana në një file big text, cilën pas që një numëri madhë për ndjekësve të bootcampit e kanë kuptu se si duhet zgjidhet dhe kanë zgjidhë këtë pjesë. Tash, le të shkojmë tutje, le të kalojmë në reshtin e komandave, ta kryojmë një projekt me Laravel New, edhe mandej shojmë konceptet të cilat kemi me demonstru për sonte. Unë, si që dini, e përdori Laravel Wallet, andaj e kam inicu që Laravel Wallet të jetë në sites, unë këtu vetëm do t'i them tash Laravel New, edhe ku ta di, session 03. Ops, kjo nuk di pse tërkohën, po e haron pathin e kompozerit, po nuk ka problem, ja i themi kështu, edhe, ops, edhe tash do ta kemi funksionale. Po e presim diri sa shkarkohen fajlat për komplet projektin e Laravel, edhe mandej po vazhdojmë tutje me konceptet që kemi para pa për sonte. Gjithësisht, për diri sa bëhet kjo, do të shohim migrimet, do të shohim modelet, do të shohim seeds, do të shohim factorin, mandej pasi që ti kemi pa këto, gjithashtu kuptohet edhe queryt si bëhen e kështu me radhë, edhe mandej do të kaloj, të më thonë, tek format, edhe të shohim si munden mu bo requesting, get edhe post e kemi pa, të shohim put edhe delete, si mundemi me bo për mes formës, edhe me dërgu gjithësisht me fshit dhona, edhe me ajurnu dhona në database. Ok, ta shumë po hy në session 3, edhe po i them hape në Visual Studio Code, strukturën apo pemën e projektit e dini nuk kam nevoj me e përsërit, vetëm se po e përsëris pjesën e MVC Model View Controller, do me thonë viewsat i kishim në resources edhe views, modelet i kishim në app models, edhe kontrollerat i kishim në app HTTP controllers. Gjithashtu, për t'i definu rutat, i kishim në routes edhe web PHP. Këto janë të rëndësishme për neve. Ju e dini se na e kemi përdor artizanin, një tool që është brenda Laravelit, për të kriju kontrolere për të bo gjanat ndryshme. Për shembul, po ju përkujtoj, kur i thonim PHP artizan, make, për shembul, controller. Emri kontrolerit, edhe mandej, nëse ishte resource controller, ne i thoshim resource. Nëse ishte single action controller, i thonim invocable, e kështu me radhë. Do me thonë, artizani është një tool të cilin e ka Laraveli për brenda. Edhe ky artizani si tool ofron shumë gjana. Ja tash këtu nëse e shtypim veç PHP artizan, e shohim verzionin e frameworkut 8.19, edhe shohim se çka na mundson artizani, çfarë komanda na mundemi me përdor në artizan. Ndërto, të rëndësishme janë Tinker, cilin kemi me përdor, edhe PHP artizan make model, përmes asaj komande kemi me kriju, do më thonë, modelet. Qkojmë edhe teoritikisht të shohim pak se qka janë migrimet dhe qka janë modelet. Ju që mund të keni punu me framework atjer apo me gju tjera programore, keni has në ORM apo Object Rational Mapping.
Object Rational Mapping që ka bën, është koncept që në vend se të shkruash ti si programmer queries në SQL apo MySQL, kompania, të programmerat, kanë bo një shtres, kanë bo një librari, e cilat mundëson ti që me një syntax të gjuhës programore, gjithësisht janë syntax o pësh me objekte dhe thirje metoda mbi ato objekte, e ku zakonisht objekti është vetë modeli që e reprezenton tabelën. Qka do të thotë? Do më thonë nëse shkojmë në online paint, do të shojmë, le themi, këtu e kemi bazën e dhënave, e të dhënave, edhe le themi e kemi një tabel e cila ka dhëna të zonë për userin, ose produktet, ose qka dhe që tjetë. Nuk po vazhdoj tutje, ja vetëm se ta ketë formën e tabeles. Tash që kanë dohë, në Laravel kanë bo mekanizëm, të me thonë ajo mëja, më nga MVC-ja, është model, edhe që kanë dohë, të me thonë, Laravel i mundëson ti me kriju modele, le themi user, ose product, edhe këndej po themi që tabela është, le themi, products table. Më thonë, Laravel ka ofru mekanizëm që përmes modeleve ne me ju qasë tabelave specifike në database. Ose i thonë kësojnë mapping. Do thonë tabelat i ben map në model. Edhe më ndejna përmes modelit, përmes klasës e modelit, do në thonë një klasë caktume, në rastin ton product, ne mundemi më ndej përmes eloquentit, e që eloquent, përmes eloquentit, e eloquenti është ORM, Object Rational Mapping, e implementon qëtë koncept ORM, për cilën mundeni me hyrë dhe me lecu më detajisht, edhe mandej mundëson një syntax, po e përmen, po i shkruj pak syntax, po ju mësu, si them, mësu mundonu për me nëzonë se qka është, për shkak se do të shpjegojmë prapë. Vetëm bja u tregoj pak si koncept, se qka pa në mënyrë që mësë t'ju vjene shumë abstrakte. Në thëmë tash, ORM-i, gjithësisht eloquenti, i Laravel-i qka në mundëson, në mundëson neve me shkru emnin e modelit, në rastin ton product, edhe mundemi me i thonë për shembull find, edhe mi atregu cilin resht po doj me e gjithë në database, le themi 12. Nëse eksiston, na i këthen reshtin e 12 nga baza e të thonëve. Ose mund t'i themi product all. Ose mund t'i themi product where, edhe mund t'i specifikojnë një where class, për shembu ku t'a di, name me diçka, emri e mle themi. Take, dhjet, get. Syntax, e cila nuk është shumë e rëndësi për momentin, vetëm se t'i shpjegojmë si koncepte. Ndërsa, qka janë migrimet? Migrimet janë një teknik, një mekanizëm që e ka Laraveli për brenda, për e kanë edhe shumica gjitha frameworkat modern, të cilat mundsoj që përmes një klase speciale, ti tregosh, do me thonë, se qfar kolonash dhe qfar regullash do të kesh për atë tabel. Do me thonë, është klasa, kryohet objekt nga klasa, edhe mandej ai objekt ka funksione të ndryshme, të cilat na mundson me i definu kolonat, mi definu qelesat, na mundson me i definu relacionet. E mandej,
Kjo këtu çka na mundson, domethënë, migrimi na mundson që na me kriju tabelën, edhe me tregu se kush është primary key, kush është index, kush është foreign index, çka cila kolona është unique, cila kolona është tazam me default vlerë kështu me radhë. Mandej duhet edhe në model, edhe modeli i ka disa gjana cilat duhet me u specifiku, ndërto mund t'i tregojmë edhe kush është emri i tabelës, cilët fusha mund të mbushen, ku ta di, kush është qelësi primar i tabelës, kush janë relacionet, e kështu me radhë. Do me thonë, kjo është si koncept që ka ndodhë mbrapa bazës dhënave në Laravel. Besoj që është e qartë, tash kur të shkojmë dhe t'i kryojmë migrimet e kur t'i kryojmë modele, do t'ju bëhet edhe ma e qartë, edhe t'ja u përmendë edhe diçka, edhe seeds apo seeders, qka janë mekanizëm që e ofronë Laraveli, që në mundëson na me specifiku cilën tabel dëshirojmë me mbush me të dhëna fiktive, me dummy data. Gjithashtu mundemi me përdorë dhe një librari që e ka emri Faker, edhe kjo mundëson me kriju shumë reshta në tabel, do me thonë mishtu disa produkte, dummy data për produkte, të cilat ne nuk kemi nevoj me hy. As nga PHP admini me ishtu, pas nuk kemi nevoj për shembul nga Tinker me ishtu. Po, shtohen automatikisht në mënyrë automatike dhe në mënyrë të specifikuar nga ana e programerit. Letë themi me ishtu 10 produkte, ose 20 produkte, ose 50 produkte, nuk ka ndo një kufizim. Po me thonë kjo seeders janë letësus që ta mundsojnë me imbush tabelat me dhëna pa pas nevoj me u mundu ndo njëri prej programerave apo ato të data entrit me mbush dhëna kur jemi duke e kriju aplikacione. Kjo është sa i përket koncepteve bazike të cilat i implementon Laraveli përmes eloquentit edhe përmes mekanizmave tjerë si që ishin migrations, do thonë migrimet, modelet, edhe seeders. Gjithashtu mandej në modele kemi disa gjona, edhe në seeders, edhe në migrime kemi disa gjona, cilat tash me radhë të shkojmë dhe të t'i shohim. E para e punës, gjithashtu mos të harrojmë, falni, që ju tregoj që edhe konfigurimin me bazën e dhënave i bëjmë në failin .env, që do të thotë në këtë fail ne specifikojmë kush është hosti, më thonë, kurin baza e dhënave, e specifikojmë kush është emri i bazës e dhënave, letë themi ku ta di shop, ose blog, ose qka dhe që tjetë, e specifikojmë kush është useri, edhe specifikojmë kush është passwordi. Edhe mandej, Laraveli në prapasken, din do me thonë me që punën tutje. Letë qkojmë pak, edhe ta shohim failin .env, ta kryojmë një database, ta regulojmë failin .env që përshtatet me konfigurimet e mija në kompjuterin tim lokal, ta shohim si mundemi me i fshi ato që janë rrujnë cache nga konfigurimet, dhe si mundemi me i përtrimet e rejat, do të kalojmë andej të migrimet, shohim si mundemi me i kryu migrimet, si mundemi me i kryu modelet, si mundemi me specifiku gjanat të ndryshme në modele, si mundemi me specifiku gjanat të ndryshme në migrime, edhe mandej do t'i shohim seeders, edhe do t'i shohim, do t'a shohim këtë faker librarin se qka është dhe qka na mundson, dhe si mundemi me përdor për të gjeneru të dhëna në vojsa nëse mund t'i them fiktive, apo anglisht që po i thonë dummy data. Mirë, unë e po shkoj këndej, edhe nga këtu po e hapi terminalin, ose këndej, ku do që dëshiroj, edhe po e hapi MySQL-in me userin e kam root, edhe passwordin e kam nga 1-5, 1, 2, 3, 4, 5. Tash, po shkoj dhe po e kryoj një database, po i them, create database,
Edhe le themi po i tham ku ta di session 3. Shkoj me mark copy. Edhe ta shohim që është kriju kjo database. Unë mund të me hy brenda saj, edhe nëse i tham show tables, shoh që nuk kam tabela. Mirë. Shkojmë këndej, ashtu si që edhe ju thash pak më herët, dhe thonë, na duhet me hap .env file-in. Ku është .env file-i? .env file-i është në root të projektit, ja ky këtu. Thonë, e shtypi dy herë, edhe tash këtu shoh se ka disa konfigurime që mund bëhen, e ndërto është ku bëhet edhe konfigurimi i bazës së dhënave. Çka më duhet me bëne, hosti është në regull, porta është në regull, më duhet me ndru këto tre vlera. Gjithsisht me specifiku kush është databaza, e që në rastin ton ishte kjo që e kriju, session 3, root, useri me cilin u kyqa në MySQL, ma herët, edhe passwordi që ju thash është nga 1 deri në 5. Kjo është sa i përket konfigurimit të bazës së dhënave. Gjithashtu, për konfigurimin e databazës, ju keni edhe file të posaçëm në folderin config. Nëse shihni pak më mirë, do të shihni këtu që është database. A do të shihni se si default connection është MySQL, mundet me përdor SQLite, MySQL, PostgreSQL, SQL serverin e asaj e Windowsit ose të konfiguroni gjana tjera cilat ju duhen. Ne këtu nuk kemi me prej kur gja, për shkak se na i kemi specifiku këtu dhe Laravelit din si me i marë. Konfigurimet zakonisht mund të ruhen në cache për mes një komande e cila quhet PHP Artisan cache, edhe mundemi me thonë, config, edhe mundemi me thonë cache, ose mundemi me thonë clear. Në rastin tonë, po e fshim konfigurimin që është ruaj default, për shkak se ne bëm ndryshime këtu, po i themi PHP Artisan config clear, shtypi enter, edhe na thot configuration cache clear. Tash e ekzekutojmë pothuajse të njëjtën komandë, vetëm se pas këtyre dy pikave, pas konfigut, e kemi cache. Shohim që tash janë ulur me sukses. Edhe nëse shkoj tash tek aplikacioni këtu që është session 3 test, do të shohim se gjithçka është në rregull, nuk kemi ndonjë gabim. E tash shtrohet pyetja, databazën e kemi, nuk kemi tabela, si mund t'i kryojmë? Ajo që thash më herë, do me thonë, mund t'i kryojmë për mes migrimeve. Migrime, na mundsoj neve që me kryu tabela, pa pas nevoj me shku në PHP MyAdmin, ose pa pas nevoj këtu me i thonë create table edhe me specifiku. Në Laravel, tooli, artizani, mjeti artizan, na mundëson neve që me generu modele, edhe gjithashtu me bashkangjit migrimin për atë model. Çdo model, në me thonë në Laravel, mundet, ose ma mirë me thonë duhet, të përcillet nga një fajl i migrimit, që do të thotë se ekziston një tabelë në bazën e dhënave që e ka emrin products, modeli emërtohet në njëjës product, ndërsa në databazë ku ruhet si tabelë, ruhet products. Edhe ash, këtu po e dim që është një model të cilin e përdor eloquenti, gjithashtu duhet të ekzistoj edhe një migrim i cili i përket këti modeli e që do të thot e kryon tabelën në MySQL. Besoj se po e kuptoni,
shkak se nuk është koncept i thjesht. Krejt çka na duhet neve, na databazën e kena, qysh po kryohen e çka po bohët me tabelat nuk na intereson, krejt çka na intereson tash neve është qysh me kryu një migrim edhe qysh me kryu një model. Artizani, ja po ri këtu, se mundem edhe këtu me e thirë terminali. Artizani neve na mundson me make edhe, ja po e shtypi enter, do t'i shifni se mundson disa gjana me i kriju, ndërto, do t'i shifni se është edhe modeli. Në në qka po thot? Create a new eloquent model class. Qka do t'thot? Neve po na mundsoj ka që me kriju një klas të re, e cila e reprezenton një tabel e cila do të gjendet në bazën të dhënave. Qka ka me i thonë ta? PHP artisan make, edhe le të themi, po dëshiroj me e kriju një, ku ta di, hajde to do, po i themi, vali, këtu i themi make model, mandej e kemi emrin e modelit, do me thonë to do, edhe i tregojmë që kjo duhet me pas një migration. Do me thonë, ky modeli to do, me pas një migration file, te këtë cili na e specifikojmë se cilat do t'jen karakteristikat e tabeles to do's. Përshtypi enter, shojmë që na thot është gjeneru me sukses modeli, që thot bëhet fjalë për to do modelin, ja ku e kemi, ky është kodi i modelit, i cili është ruajt në app models, ja ku e kemi, ky user ka qenë se vjen, do me thonë, me projektin që kryohet by default në Laravel, ndërsa ne e shojmë që e kemi edhe një file të ri to do.php. Gjithashtu, shojmë që na është kryu edhe një file tjetër, i cili e ka emrin, do në data, kur është kryu edhe kohë. 17.5.104 në servues atje në ksemp, edhe thot, create to do stable. Ku i kemi migrimet? Migrimet i kemi në folderin database, edhe mande i kemi migrations folderin. Nëse e bëj pak matë gjërë këtë, shojmë që e kam këtu tash këtë që u kryu. Nëse e merni me kontrolu emrin e këti file me këtë që e keni poshtë, është e njëjtë, për posë se këtu nuk është .php. Ok, të shohim tash strukturën e këti file. Gjithësisht të shohim spari modelin, e më ndaj kalujem të migrimi. Qka po u kryo ka si default model me PHP Artisan Make Model, është kjo. Qka dhe thot, është një klas, më spari është thonë që kjo klas është në namespace-in app models, thonë këtu, edhe më ndej ka bo use këtë has factory, e cila është treat. Kjo këtu është treat, mundën i me hime lecu për treats. Vetëm, PHP traits. Ja, kështo. Mundeni me hime lecu për traits qka janë edhe si funksionojnë. E ka bo use atë, edhe na e ka dhënë qasjen në klasën model nga e cila ne trashëgojmë. Qka mundet mu definu në klasën to do, e që është model, ne mundemi me thonë protected fillables, mi të regu cilat fusha ne mundemi me imbush nga format atje nga viewsat. Po e lotës brast, nga se ende nuk i kemi specifiku në migration, qka mundemi me i thonë tjetër, mundemi me i thonë protected table name, edhe me specifiku emrin e tabelës, protected edhe hidden fields, mundemi, edhe gjana tjera, primary key, kush është e kështu me rrath. Po njëherë po i largojmë, vetëm se deshta t'i shifni, gjithashtu, ka me pas edhe metoda, të cilat t'i specifikojnë relationships. Po i shohim me rrath tash. Mirë, kjo është sa i përket modelit, ja këtu e kemi klasën e cila është kryu në failin e migrimit. Shohim që e kemi një create to do stable,
po e bën extend klasën migration, edhe shohim që kjo i ka dy metoda brenda vetës. E ka metodën up edhe e ka metodën down. E kuptushme, up e kryon tabelën, down e fshin tabelën nga të tabasa. Shohim që, by default, i ka dy kolona. Këto këtu, kur po tham kolona, bëhet fjallë për këto këtu. Zonë, qka po na thot këtu? E kemi një skima e cila po kryon tabelën me emrin to do's, do me thonë, në databazën tonë ka me u kryu një tabelë to do's, është ajo që ja u thash më herë, do me thonë, modeli emërtohet në njëjës, edhe këndeje kemi, do me thonë, klasën me gjitha shkronjat e vogla, edhe është në shumës. Nëse modeli e kishte pas emrin, ku ta di, user role, kur t'ishte kryu tabela në databazë, të t'kishte qenë user role. Kështu. Vetëm si informacion ta keni. Edhe tash, çka ka këtu, është një funksion anonim, që e bën inject, dependency injection, e bën inject një objekt të klasës blueprint. Edhe tash, shkojmë tutje, këtu specifikohen kolona. Ja po ja u shkruj. Definimi apo specifikimi i kolonave. By default, vin dy kolona. Kush janë ato kolona? ID-ja e tabeles, e që gjithashtu kjo është edhe auto increment, edhe është primary key. Edhe vin timestamps. Qka janë timestamps? Kryohen dy kolona në tabel. Njëra është created at, e tjetra është updated at. Edhe, created at ka si default vlerë current timestamp. Edhe këtu në mes të tyre, ose poshtë, lartë, kudo që dëshirojmë, mundeni me i specifiku kolonat të cilat na duhen për këtë tabel. Qka kemi prej këtyre metodave që thiren mbi objektin table, ka të ndryshme, unë do të shkoj në dokument, unë do t'i shkruj më ndej vetë, përshkak se mu më janë bosh prej hi, po do t'ju tregoj edhe ku mund t'i gjeni këto, kur t'ju duhen juve për me i kryu tabelat. Më thonë, në dokumentimin e Laravelit, nëse shkruni migrations, do t'ju kaloje të një page i posaçëm migrations, e më ndej këtu keni gjithçka sa i përket migrimeve. Mirë po, neve nuk na interesojmë, përshkak se une veç fola, na do të shkojmë të columns, edhe këtu ju do t'i shifni tipet që na mundemi me i përdorë. Dhe më ka goqa shumë. Na do t'a përdorim stringun për title të to-dos, edhe do t'a përdorim boolean për statusin, completed ose open, ose si do që dëshirojmë ju thonatin me vlera. Dhe më thonë, by default do t'a kemi zero, përshkak se kur kryot një task është kuptohet e hapën, mandej mundemi me ndru. Unë po i përdori stringun edhe boolean, nëse dëshironi, mandej kur ta kryojmë projektin në fund të sesionit, mund të përdorim edhe kolona tjera. Mirë po shumë e thjesht, Laravel e ka dokumentimin perfect, nëse ju e shtyp një përshembull le të themi të boolean, ju dërgon poshtë edhe të regon se si përdorat. Shifre, për shembull kur e përdor karaktere, ka emrin edhe gjatësin. Kur e përdor date time, për shembull e ka date time edhe precision e gjana tjera. Të cilat asune nuk i di krejt për menç. Kur do që mduhen, vi këtu edhe shot diçka, për shembull le temi ku ta di. Një increments me e po, e shot që është increments edhe gjana tjera, cilat ju mundeni me artu në dokumentim edhe me i po. Na po e bojmë një string edhe një boolean. Do me thonë, e kam një table, table, edhe i them string. Qka pranon kjo, nëse shkoni mbi këtë, shpresoj të majape strukturën, po, do me thonë, e keni column, emrin e kolonës, që në rastin tim po e emroj title, edhe gjatësin. Kjo është njëjtë si kur me i thonë, varchar, edhe kur e specifikojshim 5 ditë, ose 150 ditë. Ose qka do
që ju dëshironi me specifiku. Une po i them string, edhe ku ta di. Hajde po i themi 150 karaktere. Mandej, shkojnë, gjithashtu, mës harojnë jam tregu se është shumë e rëndësishme, nëse dëshironi me shtu tjera regula mbi këtë kolon, mundeni me bo chain metoda. Për shembul, unë e mu imi thonë edhe kështu, default, për shembul, test. Ose nullable, ose ti qka. Qka të që dëshironi me thiren, dhe më thonë regula tjera. Unë tash po i them këtu table, edhe po i them boolean, qka e kemi, po tham completed, completed, edhe kjo mund ka vlerë default, e cila është 0, që do thot, by default, është false. False by default. Ok. Më tregon ju lutna, a jemi në regull deri në këtë pikë? Apo e kuptoni që ka pëndohet? Ma konfirmoni në chat ose me mikrofon, si tëtoni. A e me regull të këtu, atë e citutje. Ok. Tash, une e ruaj këtë, edhe nëse shkojt e rejshti komandave, si mundem tash, unë mi ekzekutu këto migrime në mënyrë që me u kryu këto tabela që janë këto. Gjithësisht, users, passwords, kjo edhe to do's. Qka duhet na me bo, është shumë e thjeshtë. Duhet me thonë PHP, artisan, migrate. Në momentin që unë e shtypi enter, edhe databaza jonë është e lidhën dhe me thonë mirë, nuk ka ndonjë gabim, do të shohim që do të kryohen migrimet. Gjithësisht, kryu tabela users, password, reseta, qka janë në të gjonët, po me rëndësi është që u kryu edhe tabela jonë, që është to do's. Nëse shkojmë tash tek MySQL dhe i thamë show tables, do të shohim që janë kryu tabelat e ndërto edhe e jona. Në me thonë to do's. Këtë, kur po thamë e jona, këtë që e definum këtu tek migrimi që e kryu me modelin to do. Ok. Nëse shkoj edhe i thamë describe to do's, dhe të shohim gjonat qka na janë kryu. Më thonë, e patëm ID-në, e cila është ashtu si që edhe ju thash, më thonë është auto-increment, është edhe qeles primar. E kemi title, cilën e specifikum varqar, 150 karaktere, gjithashtu e kemi edhe completed, e cila, kur i thu boolean ruëci tiny int me një shifër, të më thonë mundemi me dhonë vetëm një shifër, edhe e shohim se by default, në më thonë ka vlerën 0. Përshkak se ne e kemi specifiku ku jam të i po, default, ja, këtë janë null, kjo është 0. Ok, e shohim që është kryu. Tash jemi në regull diri këtu, qka duhet me bo, tash duhet na me edit cilët prej këtyre vlera, unë e lejoj, cilën prej këtyre kolona, më falë, jo vlera, cilën prej këtyre kolonave, unë lejoj që ju zeri me mund me mbush qoftë për mes tinkerit, për mes një tool i tjetër që është tinker, ose qoftë për mes formave atje në viewsa, apo template-a, si do që i thaj. Për ta definu këtë, për ta specifiku që unë do ta lo përdorusin me mbush titullin dhe completed, më duhet të shkoj në to do, edhe të them, nëse shkojmë e shohim këtë user, ja, sa ta shihni dallimin, nëse shkojmë e shohim këtë user, shihni që ka edhe gjona tjera, ndërto edhe fillable. Në më tonë është një property, një karakteristik protected e klasës user, e cila e trashegon, tash këtë ras authenticatable, për shkak se ka disa gjona tjera për autentifikim që i mundëson, që i kryojnë automatikisht Laravel, mirë po është tip model,
Edhe shohim që emrin, emailin dhe passwordin mundson me i mbush, me interaktu me to useri. Shohim se si hidden i ka passwordin edhe remember token, edhe ka gjana tjera cilat neve nuk na interesojnë. Çka neve na duhet, është kjo pjesë këtu. Do me thonë na duhet me i thonë protected, fillable. Kush janë fushat fillable? Për neve janë title, edhe completed. Jashtu. Starojmë edhe pik presjen në fund. Çka është ajo tinkeri që thash më herat? Do thonë, artizani na e mundëson qasjen në një tool tjetër që e ka emri Tinker. Kjo tash neve na mundëson që me mund me përdor Query Builder ose Eloquent ORM-in këtu, pa pas nevoj me e shkru kodin në përfajlat e tonë. Nëse keni me testu diçka, mundeni me bo këtu. Çka munde me bo? Munde me thonë, le të themi. Vetëm se tash, kur dëshiron me ju qas modelit, gjithsisht modelit to do, nuk mundesh me ju qas kështu. Le të themi kështu all, nëse i them. E shohim që thot, që nuk po e njeh këtë to do, për shkak se duhet me i tregu komplet ku është, në cilin namespace. Edhe ash, çka duhet na me bo, është kështu, edhe me i thonë, all. Po të shohim që, na kthehet një array is brast, që do thot, na nuk kemi reshta, nuk kemi dhona në tabelën to do's. Si mundemi me kriju, mundemi me i thonë create, edhe mundemi me i thonë title, ku ta di, test task. Ja, kështu. Pse nuk e vendosa edhe completed në mënyrë që ta shihni që po e merë false? Po e shtypi enter, e shohim që është kriju një task i ri, edhe po e shihni që edhe updated at, edhe created at, kanë marë vlera. Gjithsisht, e kanë marë current timestamp. Që do thot date dhe time, është kthyer në date dhe time në Tinker. Nëse shkojmë këndej, tek MySQL-i, edhe i themi select everything from to do's, e shohim që e kemi këtu, këtu me thonë këtë resht, qka po bajo ne, po shkoj po e kryoj edhe një tjetër, po i them, le të themi, buy milk, edhe po i them completed, një. Edhe ashtë, kur e thiri app models to do all, dhe shtypi enter, e shoh që mi këthen të dy taskët. Gjithësisht, taskon me titull test task, edhe tjetëri me titull buy milk. Besojnë regull është diri këtu, nëse dëshirojmë për shembol me i thonë find, me e marë vetëm taskon me ID në 2, munde me e marë, ja ku ma këthaj buy milk, nëse i thamë me 1, më falni, nëse i thamë me 1, ja kështu, nëse i thamë me diçka që nuk eksiston, thot null. Mirë, po tash, Tinker qenë ka shumë e mirë, me bo gjonat ndryshme, me shkru Eloquent Query, me shkru Query Builder Query, me shkru gjonat ndryshme mirë, po, e pon, që tash na po duhet me i mush manualisht me dhona këtë tabel, gjithësisht tabelën to do's. Letë shkojmë edhe të shohim pak tash përdorimin e seeds edhe modulit faker. E tash, po i mbyllit gjitha këto. Edhe këtë, po i lam vetëm këtu ku jemi. Tash të seeders, shohim që është vetëm një file, gjithësisht database seeder.php. Qka ka këtu brenda, na duhet me i tregu cilat seeds dëshiroj me i bo run kur boj migrimet, kur i ekzekutoj migrimet. Qka thamë është seed? Seed është mekanizm që na e mundëson Laravel-i me shtit dhanën tabel pa pas nevoj për mes, do me thonë për mes MySQL-it, ose për mes Tinker, me i bo këto. E tash, qka po bojmë na, po e kryojmë një seeder të re për to do-un, o një to do seeder,
edhe mandej po e mbushim me kod brenda çka duhet me pas. Si krijohen seeders, e kemi shumë thjesht. PHP artisan make, po e shkruj, në mënyrë që ta shihni që e kemi si command make seeder, andaj, un po i them PHP artisan make seeder, edhe specifikojmë emrin e klasës së re seeder, për ka ne kemi, zakonisht përdorët emri modelit edhe seeder ndrapa. Që të thot, to do seeder. E shtypi enter, edhe do të shifni që në këtë folderin i cili gjendet brenda database edhe seeders, do të kryohet ki file to do seeder. Shtypi enter, edhe do të shifni që to do seeder është atjetash brenda folderit. Cila është përmbajtja e këti file-it, do të shohim këtu. Është shumë e thjeshtë. Më thonë, është një klas to do seeder, e cila e zgjeron, e trashëgon klasën seeder, edhe e ka një metod, e cila quhet run. Qa dhe thot, kur bohët run në migrate ki seeder, qka me ndodhë? Gjithësisht, neve na duhet që me kriju le themi një resht të ri në database. Këtu mundemi me shkru kod me query builder, mundemi me shkru me eloquent. Unë e përshkoj me eloquent, përshka këse është me e tjirë sintaksa. Mundemi i thonë to do, create, ja tash para se me e bo këtë këtu, që kthej edhe një herë ma herët se që shë kryova, që shë kryojshat taskët, shifne? I thojshat to do, edhe e thyrshat metodën create, edhe ja bajshat pas dhonat. Që do të thot, edhe këtu e kam të njëjtë, to do, njëjtë si kur të në tinker që e shkrova, create, ja baj pas një array, te ke cila e specifikoj qka ka me pas titulli, dhe qka ka me pas completed. Po i them completed është një, edhe po i them title ku ta di. This is a test task created with seeder. Ja kështu. Mirë po, këtë veç kështu të du nuk ka me e njoftë, nga se duhet mi tregu se në cilin namespace është definuar kjo model, apo gjithësisht kjo klasë. Dhe tëtë mund duhet me i thonë use app models edhe to do. Tash është gjithë shka në regull, dhe ajo për ju kthej tash aty qka thash më herë. Dhe me thonë tash këtë seeder duhet me registru në database seeders. Që dhe thotë se këtu e kam shumë tjeshtë. Duhet me i thonë this që i referohet të më thonë kësaj klase, edhe e thirim metodën call të cilës mund t'i bojmë pass array, tek e cila e specifikojmë cilët prej këtyre seeders do të ekzekutohen kur bëhet migrimi. Që dhe thotë, se unë tash duhet i them to do seeder class. Gjithashtu edhe duhet ta bëj këtu t'i them që jam duke e përdor to do seeder. Bile realisht, kjo e një automatikisht nuk kam nevoj këtu me specifiku diçka tjetër. Okej, po shkojmë këtu munde me i thonë exit, edhe del do me thonë nga tinker. Tash këtu po e ekzekutoj prap migrimin. Tash nëse i them, PHP artisan migrate edhe fresh, e shojmë që kryhet migrimi. Qka do të thot? Nëse tash i tham PHP artisan tinker, edhe i tham app models do all, do të shojmë që janë fshi ato që kenë. Gjithësisht, janë ekzekutu migrimet, e tash ju me të drejt mundeni me parashtru pyetjen me thonë, pse nuk është kriju kjo që na e specifikum këtu. Për shkak, se për ti ekzekutu edhe këto seeds, apo seeders,
Ne, për post që duhet I themi migrate, duhet I themi edhe këtë opcionin seed. Kër shtypi tash enter, do të shohim që janë ekzekutu, gjithsesht është ekzekutu edhe një seeder, e që është to do seeder. Çka do të thotë? Se nëse gjithçka ka shku si pas planit, vetëm ta pranoj dorartin, nëse gjithçka ka shku si pas planit ton që e banëm deri tash, kur unë hy në PHP Artisan Tinker, edhe I them all, e kam këtë, this is a test task, created e pana hangër një d, with seeder. Mirë po kjo po e bën një. Nëse du me vëma shumë, ta shumë këtu duhet me e marë dhe me e bo copy-paste. Po nuk po du ashtu, për shkak se, po du me përdor tash, po du me e shtish shprehje një koncept të ri, I cili është moduli faker. Qka do të thot? Po kryon dhana fiktive, mundësan që me kryu shumë dhana fiktive, shumë taska me dummy data në mënyrë që na me mujtë me punu me aplikacionin to. Qka do të thot? Për të bo të qash me këtë modulin faker, unë duhet me I thonë, use faker factory as faker. Faker, ja, kështu. Edhe tash, këtu, si për kësaj, duhet me inicu, do me thonë këtë faker class. Që do të thot? Munde me I thonë faker, ose mund t'jetë veç fë, po I themi faker. Faker edhe me e thirë create ja kështu edhe tash na duhet me specifiku sa taska apo sa to do items dëshiroj me I kryu une po I them for each edhe po e bëj një range nga 0 deri në 20 vani as index edhe e marr kët e vendosi këtu brenda, që do të thot 20 herë ekzekutohet kjo, qka duhet me pas titulli, mundi me I thonën faker, edhe me thirë sentence, edhe me I thonë le temi këtë ati, 3, gjatësia. Completed, mundi me I thonë random, edhe mundet me I thonë për shembol më ma gjeneru një numër 0 ose 1. Mirë po hajde, të gjitha le tjenë në fillim, ose mundet me edhe me I përzi. Rand, nëse si jam gabim, këthen array, 0 dhe 1. Faker, number apo integer, ashtë diçka, mund të sënë me kryu, po tash nuk jam shumë I sigur që shumë mund me e kryu 0 ose 1 si boolean. Nëse si jam ka pëjmë, mund është me I thonë boolean, apo diçka. Po na po I themi një mande e shohim, mësë të humbim ko. Ose po I themi 0, që janë të pa kryera këto. Vetëm se të shkojmë të shohim, apo I shtonë tash 20 reshtat të ri, me një herë ekzekutimin e këti sidër. To do seeder. E kemi përdor to do, e kemi bo use to do, ta shkojmë dhe ta shohim, apo na funksionon kjo që e bo. Po I them clear, edhe po e thire dhe njerë migrate fresh, edhe po I them see. Enter. Qa po na thot? Sentence, e kam shkru gabim. Ekzekutojmë edhe njëher. Shohim që janë bo gjonat me sukses, nuk kemi pas për gjatë rrugës në do një error. Shkojmë tash në PHP Artisan Tinker, edhe po I themi në t'i këtheje gjitha taskat. Edhe, si që dhe po e shihni edhe vetë, në me thonë në janë këthi disa taskat. Nëse I them, nëse si jam gabim munde me përdor echo count, ups, e shojmë që janë 21. Allon ka kryu 21 reshta me dummy data. A jemi në regull diri këtu?
Okay. Të thonë, kjo ishte mënyra që shmojtë me i kryu disa dummy data. Ta shohim realisht me i përdor këto me po si mundemi dhe qka mundemi me bo me to. Para prakisht, po shkoj tek dokumentimi i Laravelit edhe vetëm se pejo by introduce edhe Query Builder edhe Eloquent. Për ata që nuk e din, do me thonë të dokumentimi i Laravelit, nëse këtu të search i vetëm se e shkruan Query Builder, do të vish deri këtu tek dokumentimi për Query Builder. E njëjta vlen edhe për Eloquent. Do më thonë në documentation, edhe Eloquent ORM, e shojmë që jemi këtu. Mirë. Dhe Query Builder, qka kemi, kemi plot gjona. Ju mundeni me hi me lexu detajisht. Qka unë e du mi ju të regu janë gjonat bazike, pse, për shkak se mandej në projekte do të përdorim konceptet avancuara. Mirë, po çka ka këtu brenda? Çka na mundson? Do të thonë, e para e punës për me mujti me përdor këtë DB fasadën, ju mendone si modul, si klas të posaçme, edhe pse nuk është tamam, tamam ajo, mirë po e shpjegoj ma vonë, ju vetëm mendone si klas të posaçme, mbi cilën thirën disa metoda, do të duhet ta, për të mund ta përdor DB-n, duhet ta bani use, do të thonë ti tregoni në cilin namespace është e definuar DB-ja. Pasi që e keni bo use, mandej mundeni me përdor. E shifni shumë sintaks e kuptueshme dhe e thjeshtë. Do të thonë i themi që dëshirojmë nga tabela users me marr gjithçka. Ose keni raste kur don me i thonë. Nga tabela users, du me i marë vetëm userat, emri të cilëve është John. Ose, mundesh me i thonë, nga tabela users, mi jep të gjitha reshtat, ku emri është, do më thonë, kolona name, është John, mirë po, kur mi kthesh dhonat, mos mi kthesh gjithat, si këtu lartë që ishte, ku e patëm ja këtu, realisht tu e këthen të parin, nëse do të kishtë qenën get, i kishtë këthi të gjitha, mirë po, ishte konë si kur me i thonë select everything from users where name e barabart me John limit 0 presje 1, që kjo është e njëjtë me qëta. Nëse në vend first ishte konë get, atër ishte konë select everything from users where name e barabart John. Dhe në pando një limit. Edhe këtu i kemi thonë, mës na i kthej, kjo dhe është këtu, nuk i kthen gjitha kolonat, që do të thotë nuk është select everything from users, po është select email from users where name John. E kështu me ro. Këtu e kemi find trashin, do me thonë me gjithë userin që e ka ID-n 3, edhe gjona tjera që mundeni me lexu, e mundemi me lexu e me pa edhe bashk. Count për mi numru sa reshta ka këthi, cili është reshti që e ka, do me thonë, qmimin më të lartin e kështu me ra, po do t'i ecim, do t'i shohim disa prej këtyre. Qka po bojmë na tash, po e kryojmë një view, këtu në views, po i them, ku ta di, qka do që tjetë. To do's, blade php, gjithashtu, po e kryoj edhe një to-do controller, to-do controller, edhe po punojmë këtu. Ops, më falim. To-do controller, ja këtu. Po e baj një public function index, edhe po i themi këto me na i këthi të gjitha to do's. Mirë po, për të mundun e me përdor këtë dëbën, tham se ishte një import këto. Po shkoj po e marë prej të këtë dokumentimi. Ja kjo, thone kemi import këtë për të mund të përdor. I themi table, si ishte emri tabelës, emre tabelës ishte to do's.
Qa po i themi? Le të themi all. E tash, kështu që shpo i kthej, nuk do të jenë shumë të këndshme për userin. Andaj, po i them që këto të ruhen në to-dos, në një variable të re. Edhe unë po i them, kthej e view-in që e kryum to-dos, edhe po ja dërgoj to-dos. Dikush mundet me thonë, unë kam pa kështu duke ja bo ato në internet, në tutoriale për shemë. With, to-dos, është e njëjta gjë, si kështu. Njëjta është, ja po e komentoj këtë, mandej këthejnë edhe njëherë e po janë komen. Edhe tash këtu, qka kemi? I kemi këto to-dos. Veç kjo një parasysh, po punojmë pak me to-dos, vetëm sa për t'i bo një hyrje kësaj query builder edhe loquentit, mandej, kur t'a bojmë aplikacionin to-do list application, unë nuk do të punoj me kontroler të zakonshëm, po do të punoj me resource controller, andaj, po du t'i shifni edhe konceptin, kur gjithë shka shkrujmë manualisht, si rutat, si funksion, si metodat, si gjitha, edhe po du mandej t'a shifni edhe me resource controller. Po ecim tutje, këto i gjujtëm do me thonë në këtë viewin to-dos, ta shkrejt shka na duhet me bo, përshkoj po e marë bootstrapin, më falni, get bootstrap, e kemi këtu në docs, edhe copy. Ok, po i them këtu, to-dos, edhe ta shka bojmë, do me thani kemi dërgu to-dosat këtu, po e kontrolloj a ka to-dos brenda, and if, edhe po i them, else, alert info, your to-do list is empty. Për ndryshe nëse ka, atëherë ka me i thonë. Vetëm se para se me i thonë for each, ta bojmë tabelën. Table border, të le themi. Edhe i tregojmë që në headings ka me qenë idea, ka me qenë title, edhe ka me qenë status. Tash këtu, i themi për qdo to do's, si to do, mund thoma që të munde, do me thonë, me e shkru, ops, hajde se kur donë me botit qka ma shpejt, nuk mund të shtu me thonë, nga to do, kemi me marë ID-në, kemi me marë titullin, edhe kemi me marë completed. Tash, qka nga kam betë? Nga kam betë mu specifiku edhe ruta. Që do të thotë, e kam, ose hajde, për ta reduktu kohën, do t'i themi vetë, realisht, na e definum kontrolerin. Shkojmë për i themi route, get to-dos, to-do controller class, edhe si tha metodës, index, edhe mundemi mi adhon një emar, to-dos, le themi. Ja, kështu, gjithashtu, du të me i thonë që e kemi në app, HTTP, controllers, edhe to-do controller. Ta që kemi mirë, shkojmë në aplikacionin tonë, edhe i themi to-dos, a to-do atë që ka i thash. To-dos po, mirë po që ka po thotë, builder all, dalë ta që ka këmë bo këndej, a i nuk është all, në falë një get.
Ja, ku i kemi. Vetëm se ta përmirësojmë pak pamjen. I themi që kjo është një div container me margin lartë edhe poshtë. Edhe tash kur shkojmë këndej do ta kemi diçka pak më bukur. Ja ku e kemi. Do të thonë, na i dha të gjitha rreshtat që na duhen neve. Mirë. Po shkoj unë këtu edhe po baj pak disa gjana po manipuloj. Po i them, për shembull, where title diçka get. Nësë po di këtu a ka të përsëritur në diçka? Nuk po shoh. Okej. Po i themi një titull vetëm sa për ta pa, më ndej po bojmë edhe gjona tjera. Po e marrë këtë, edhe po e vendosi këtu, dhe shojmë që në këthen tash vetëm këtë që e ka gjithë me where, dhe me thonë ku titulli është kështu. Po shkojnë e tash këtu, po i tham update to do's set completed një where ID e barabar 4 edhe where ID 4 mbëzjet edhe where ID 8 mbëzjet edhe këtu për i thamë where completed 0 ashtë do të shojmë që na jep vetëm ato që janë 0 këtu për e shohim vetëm pak 3, 4, 5, 6 ok, që ka kemi poq pak where completed 0, i kemi thonë, është mirë, dalë të shojnë, pëse nuk për e merë, si që farë data type është këto, është si tiny integer, është mirë, edhe të sigurona që completed e kam shkru mirë, po që shka është në regull, shojmë se nuk e kemi këndej të aplikuar. A ka mundësi që nuk na i ka ndru? Po, i ka ndru një. Do me thonë, nga 21 krejt që ka janë. Do me thonë, dikon, 18 janë me 0. Okej. Tash nuk po e shok. Këto po i merë. Në tërsa kur për i thamë 0, ti shojmë sa i kemi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, mirë është. Vetëm se këto ID-at, neve që ka përna bojnë, përna ngatrojnë. Nëse du, unë mund dhe me i thonë, edhe ta shëshohim që nuk e kemi mo atë konfuzionin që e patë ma herët. Ja e shohim që janë 18 me 0, do me thonë statusin e kanë 0. Nëse dëshirojmë pak ma bukur me i bo, mundemi me thonë, do me thonë qëtu, me thonë label badge, background, ku ta di, prime, ose jo, kështu po themi ma mirë. Nëse, to do completed është true, edhe nëse është false, që të thot, e kam një label badge me background, tash, ja, kështu, jo. Span është jo label, span. Badge, mira shtash. Background, kur është completed, po i themi success.
completed. Edhe këtu po I themi batch, edhe batch small, le themi. Këtu po I themi ku ta di info, edhe po I themi open. Ja kështu. Tash do të shohim që këtu të gjitha janë open. Nëse nuk I bajnë ndonjë kufizim këtu, ndonjë filtrim realisht, shohim që disa janë completed e disa janë open. Mundemi me shku edhe me pa edhe gjana tjera prej këtu. Where-in. Po, ku ta di, mundemi me hi edhe me pa gjana tjera. Mi count sa janë brenda, avarish me gjete gjanat ndryshme për cilat nuk e shot arsyshme me humb ko për shkak se janë e njëjta logjik, vetëm se edhe çka është me rëndësi me pa që mundeni me I thonën me thirr raw methods ku ti mundesh me shkru do me thonë regullat caktume me përdorën ifa, operator e kështu me radhë, po na do t'i shohim gjanat, edhe joina do me thonë nëse ki ma shumë tabela të lidhura ndërmjet veti mundesh me ju bo join majtë as gjatë as varsisht se nga dëshiron me I bo join, nëse s'jam gabim ka dhe union edhe ka gjana tjera cilët ju mundeni me I përdor. Okej, pa hum ko, po kalojmë tek eloquenti, mirë po, para se me shkututje, qka kisha dasht me bo, ose ajde I shohim tek aplikacioni kur ta bojmë to do list application, deshta mi e o të regu me put edhe me delete si mundet me funksionu forma, mirë po, nuk ka probleme edhe kështu është mirë. Vetëm një sekund. E kemi këtë pagination, cilën mundemi me përdorë. Kjo të regoj të shifni si funksionon me Query Builder, gjithashtu e përdorim edhe me Eloquent, mandej. Po shkojmë këndej, edhe po I themi në vend të get paginate, edhe po I themi nga 10 reshta le ti mare. Kuptohet, ja bojmë pas. Nëse shkojmë tash këndej, edhe po I refresh, isho që I kam vetëm 10 reshtat e por. Për me pas qasje tek tjerat, unë duhet këtu në view, ku e kam, duhet me I thonë që nga to do's du me I paracit linqet. Do me thonë, linqet cilat ma mundsojnë mu me u navigu në për e para, e dyta, e treta, e kështu me rrëtë. Shkojmë këndej dhe e bojmë refresh. Tash do të shojmë që regullu kështu t'i sajnë. Në të shtë të mungon t'i qka për I bootstrapit, s'ka problem, vetëm t'i shojmë si koncepte. Shifne jemi në 10 reshtat e par, next në 10 reshtat e dyt, next në reshtën e fundit. Ose, direkt më këty të page I par, ose direkt me shku të page I tre. Në dhe kjo është shumë lehtësuse, për shkak se krejt Laravelin a kryn punën e pagination, do më thonë me enda në faqet të posaqme, vetëm duke I thonë paginate, është shumë e thjeshtë. Okej, tash, qka mundemi me bo edhe gjana tjera, këtu ka simple pagination e gjana, manually creating a paginator, dhe me thonë basë të regullave tona që shtojmë, po nuk në interesojmë, ta shojmë edhe këtë simple paginate, e shojmë që u largun ato që ishi njëshi, dyshi, treshi, se këshune tash nëse këtu I thamë nga 5, kuptohet janë ma shumë page-a, page-i 2-ti, 3-ti, 4-t. Edhe tash nëse janë 20-30 page-a, është problem tash me këto previews edhe next me shku. Është mirë, do me donë mi pas edhe ato numrime, do me donë numrin e faqeve. Andaj, kur doni veç preview next, do me donë kur nuk keni shumë faqe, mundeni me përdor simple paginate,
Ndërsa kur keni shumë faqe, është mirë që ta përdorni veç paginate. Ja ku i kemi tash, shohim që është bon numri i faqeve, atë sa i kemi. Nëse dute i fundit, shkoj. Nëse dute e treta, prap shkoj. Okay. Nëse e kësha largu bootstrapin, ta shohim pak. Jo, prishet edhe ma shumë për shkak të këtyre ikonave. Mirë, qka munde me bëhune, munde me i thonë, që t'in vez vijive, display none edhe ja e shohim ku i kam këto. Shkojmë këndej, ta kthejmë këtë, edhe qka munde me bëhë, është me i thonë, SVG-t display block, ose me ju thonë width, zdi nëse mund të mja u caktu width-in SVG-ve të shohim. Po në regull, ashtë ja ku i kemi. Që kjo që tu që ka ashtë showing e që të gjonat, ndështë ta kësha mujtë me ndryshu pak. Po s'ka problem, ja tash i shohim që i kemi. Pse po dalin tash këto pra? Për shkak se nuk janë brenda as garant, nëse i tham veç SVG. Kjo ka me blejt për gjitha rastet. Letë shojmë. Ja, ku e kemi. Okej. Okay. A jemi në regull diri këtu? A duhet diska shtesë? Në tregon një lutë në ashtë në regull gjithë shka deri këtu. A jeni këtu ajo? Okej, okay. Mirë. Po kalojmë të eloquenti, pra. Po shojmë pak eloquenti, po i shojmë relacionet, edhe mandej po e bojmë një to-do list application. Ajde. Okej. Okay. Eloquentin dokumentimin ja ku e keni. Kjo e pat që për shembul kur ki diçka më të zgjerume, realisht këtu jemi tek eloquentin, falni, për e kthej në query builder, kur keni diçka më gjatë e shifni që shkon kjo table, më ndej shkojnë duke u bot chain. Edhe në eloquent është në gjajshëm, mirë po këtu nuk i thu për mes DB e me specifiku me emër tabelën, këtu e ki me model. Do me thonë, ja të regon modelin, edhe mbi atë model, t'i thirë funksionalitetet të caktuara. Që do të thotë, qka kemi këtu, ta shë kemi shumë thjeshtë. Ja të shkojmë tek retrieving data. Ja, për shembul, e kemi emrin e modelit, po e shifni, na e patëm to do modelin, këta e kanë bo flight, edhe e shojmë që, po e kërkon nga tabela reshtin me ID 1. Ose, po e kërkon ato që janë, që kanë statusin aktiv. Edhe po e merë të parin prej atyre që janë aktiv. Në dhe thonë, fluturimet aktive që janë, po e merë të parin prej tyre. Ose, të më thonë, këtë mënyrën e zgjatun, po e përdorë dhe shkurt me first where. Do më thonë, e merë të parin, për cilin vlenë kje regull. Gjithësisht, kolona activate ka vlerën 1. E kështu me rallë, mëndej, ka gjana tjera, find or fail, edhe ka funksione tjera cilat munden me uthirë, na qkojmë t'i provojmë disa. Kuptohet edhe funksionet agregate janë edhe të këto njëjtë, si kuratje që i pa max, avg, e kështu me rallë. Me honi keni këtu edhe mundeni me himi pa. Vetëm të shohim. Qeku e keni, do më thonë, max count e kështu më rrë, mundeni me i përdora dhe funksionet agregate. Qëkojmë këndej, edhe tash në vend të kësaj, qka do të na duhet, do të na duhet me i tregu se po e përdorin modelin models, e këmë shkru mirë, models, po, to do,
Edhe tash, krejtë çka duhet unë me bo, është to, realisht to do's variable, to do, edhe mund dhe me i thonë all. Mirë po, tash kur i thamë all, këtu kjo pagination nuk ka me bo, ka me na gjujtë error, përshka se thotë links, funksionin links nuk po di çka është, pse? Përshka kësa ata e kemi të qasëshëm, shkur e kemi paginate. Tash nëse shkoj këndej, të të që gjithë qka është në regullë, më thonë është funksionale. Okej, okay, po i themi, mos me ndoni se duhet direkt mu përdor këtu e para paginate, mundet me pas për shembol, where, completed, 0, paginate. Më thonë tash do të shqirni që kjo completed që janë, nuk do dale, do dalim vetëm open tasks që janë. Ja ku i kemi. Vetëm ato 17, 18, sa ishe. Ose, mund të avdhe invest, në të mund të dhe të kunder të njëshin. Edhe kur shkoj këndej, do të shkoj që i kam vetëm 3. Ose, mund të përdorni edhe gjana tjera, qka dhe që dëshironi. Nëse doni më shumë me shkru, do më thonë më shumë regula për where, mundeni, ose mi thonë where kjo, Monday where tjetra, letë themi title kjo, ups, ja kështu, vali, ta shohim që e këthen dhe të mjonja, ose mundeni me i kombinu këto, me i thonë që pranon një grumbull, një list të regulave, të cilat janë këto kështu. Shumë që prape kam vetëm këtë, nëse tash nuk kam, ja po i them ID, le themi, 6, të të shojmë se nëse nuk e ka reshti 6 completed 1, nuk do të këtheja asgjo, të thëjur to do list is empty. Ok, thjeshtë. Nuk është diçka e komplikuar. Po e kthej kështu. Çka mund bëjmë tash? Gjithashtu mund t'i themi edhe open to do's, edhe mund t'i mi thonë to do, where completed 0 count. Edhe mundemi me thonë completed to do's 1. Edhe tash këtë me with e pom t'i themi return view to do's. Edhe mundemi me adërgu to do's, mundemi me adërgu open to do's, mundemi me adërgu complete to do's, ja kështu. Edhe tash këndej, mundemi me thonë, nëse ka këthy, ose edhe këtu mundemi me thonë direkt. Me thonë, hajde për e bajme list, nuk ka problem, vetëm sa ti shpjegojmë konceptet. Alloy, open tasks, open to do's. Realisht, hajde open tasks, se sështë me rëndësi, se si e mëroj. Ja kështu open to do's. Edhe completed tasks, completed to do's. Edhe nëse shkojmë këndej tash, a e bona all këndej? Paginate, ok. Shkojmë tash që shojmë. Dhe qojmë që nga të regon që open tasks i kemi 18, completed tasks i kemi 3. Dhe më thonë, une mundem i dërgu më shumë dhona view it to do's, po e shojmë që mundem i përdor mi thirë funksionet agregate. Ka dhe plët gjana tjera, cilët mundem i me hy dhe mi analizu vetë, deri sa të mrim të projekti, po kur të mrim të projekti, prap na do të përdorim këto gjana dhe të tjenë mënyrë në nivel më të avancuar.
Tash shkojmë, ti shohim relacionet. Përndryshe, ekzistojnë tre lloje të relacioneve në koncepte që vlen për bazat e dhënave relacionale. One to one, one to many, many to many. Gjithsesht, një me një, një me shumë dhe shumë me shumë. Çka i bie? Do të thonë mund t'i kemi dy entitete. Le të themi article edhe comments. Një artikull, më thonë, kjo është one to many. Një artikull mundet me pas shumë komente. Le të themi një user, po supozojmë, mundet me pas një adres, le të themi, sa për ta bo veç one to one si shembull. Edhe mund të kemi rast ku e kemi për shembull product edhe order, e që këto dy entitete janë të lidhura many to many, që do të thotë një produkt mundet me qenë prezent në shumë shitje, në shumë orders, edhe një order mundet me përmbajt më shumë produkte. Në rastin kur është one to one, në më thonë, e specifikojmë në modele, mandej ja u tregoj, ajde më stihte modele, tash ja u tregoj mandej funksionet, qysh definon, dhe më thonë, qysh i ka, qysh i organizon. Edhe më të shohim relationships. Eloquent relationships. Ma vonë do të kthehemi këtu. Tash që tregoj ajo çka është me rëndësi për neve, që kur kemi many to many, do më thonë kur i lidhim dy entitete me many to many, do të kemi edhe një tabel tjetër e cila quhet pivot table. E këtu çka ruhet, përpos që mund të ruhen edhe informata tjera, pa tjetër duhet të ruhet, do me thonë, idea e produktit edhe idea e order. Do me thonë, e kemi prod ID edhe e kemi order ID. Ndërsa, kure kemi one to many, këtu kemi me rujt user ID. Mirë, po tash du t'i shohim si cilën prej këtyre, qka janë dhe si punojnë. Okej, okay, po shkojmë po i shohim relationships. Për pos që ka lidhje polimorfike, has many through e gjana tjera, na t'i shohim njerë këto bazike, one to one, one to many, edhe many to many. Nëse e keni one to one, për pos që ti i definon qeles e të jashtëm, ose e definon pivot tabelën, për pos atyre, ti mundesh që edhe në modele ti specifikosh lidhjet në mënyrë që ti jepsh informacione ORM-it që mandej të mundesh ti shfrytëzosh potenciale që i ofron ORM-i. Çka do të thotë? Për shembull, nëse ti ke treguar që një user ka shumë ku ta di, për shembull albume, edhe i ke treguar që albumi do t'i përkas një useri, mandej, ti mundesh për shembull me e marën vetëm userin, do me thonë le themi user find, ku ta di, hajde themi ID në 5, edhe mundesh mi marë kështu albums. Në hëmë pasi që ti kesh specifikua ndej lidhjet, për atë jenë të rëndësishme, do me thonë që me mund mi apërdor kapacitetet eloquentit, ORM-it, eloquent ORM, do në thonë ti specifikon lidhjet në mënyrë që mos me pas nevoj me thonën ti, për shembul, user, edhe user find 5, e mandej me thonë edhe
albums, album, le themi, where user ID, user ID, get, mësme pas nevoj mi bo qëto dyja, on ty ta mundëson kur i specifikon lidhjet, ti direkt mundësh mi thonë, ok, për userim ID në 5, mi jep albumet. Këtë po e marim dhe si shemë, po mund tjetë qka do entitetë, nuk është pa tjetër tjenë të user e dhe albums. Në thonë, kur e kemi one-to-one qka ndodhë, në thonë i tregoj, këtu rastin qa e pasken, e pasken me user edhe fond, do me thonë një user mundet me pas një numër telefoni, që të thotë ti të useri duhet i thuash që për ta marë user fond, do me thonë, nëse e ki userin e specifikum, për ta marë numërin e telefonit të këti, ti do me thonë mundesh me i thonë user edhe fond. Ja, kështu. Pse, për shkak se është specifiku në modelin user, që ekziston një relacion one-to-one, edhe tregon që kur ti e thirë metodën phone të modelit user, ajo ta kthen ty lidhjen që e ka me numrin përkatës. Më thonë numrin që e ka dhënë useri. Ja, ku e keni shembullin që e përmenda pak më herët. Ose, mundesh edhe me e kontrolu, a e ka, për shembull ta zëm, një user i caktuar, një numër caktuar, mirë po nuk janë të rëndësishme këto për momentin, mu që ka po më intereson, veç t'i kuptoni lidhje që shpobohen, edhe mandej krejt tjetra do të përsëritet në sesionet e arshme, po do të përsëritet gjithashtu shumë më gjithësisht edhe në projekt. One to many, në tabelën, si ku rastin këtu që ka e patëm, user edhe address, këtu i tregojmë se useri mund të ketë shumë adresa, ndërse këtu i tregojmë që një adres mund t'i përkas, adresa e caktuar mund t'i përkas një useri. Shumë e thjesht, te one to many, këtu e kanë marë shembulin me çka? Me post edhe comments, që do të thotë, i kemi dy modele, dy entitete, dy tabela në database. Njëra është posts, e tjetra është comments. Edhe këtu lidhja është, do me thonë, lidhja është post edhe realisht në falë, që ku e pas kam pas, të gatshme, vetëm se të ndroj këtë, post. Do me thonë, post edhe comments, që tu, tek posti, duhet mi thonë has many, do me thonë, i tregojmë që një post mundet me pas shumë komente, ndërsa te komenti duhet mi thonë belongs to use, to post. Edhe ashtë nëse shkojmë këndej edhe e shojë, e kemi posti, mundet me pas shumë komente edhe i ka thonë, this, kush është this, që kjo objekt, që kjo klasë, objekti që saj klasë. Pse po thamë objekti që saj klasë, që këtu kur të kryojë, si objekte ja. Rastin tonë është user, po atje është comment, post. Edhe ashtë, qka po i thot? Po i thot që një post mundet me pas shumë komente. Qysh e specifikon lidhjen Laravel-i? Ja, kështu. Has many. Ndërsa, relacioni tjetër nga anë e kundër është kjo këtu që e keni tash. Komenti i tregon që mundet, komenti i përket një posti, ndërsa si e tregon këtë, si e specifikon Laravel-i, belongs to. Në tash po i tregojmë se this, kush është this, komenti, i mund t'i përkas, i përket një postit të caktuar. Edhe, e fundit, many to many, që kanë bo këto, jo, këte janë lidhjet polimorfike, t'i shohim, one to one, one to many, edhe many to many. Has many through, ok, s'ka problem. Qa dhe të thot, natash kure kemi many to many, është edhe prej këndej, do më thonë, në products e kemi orders, edhe kjo metoda orders e ka return, this has many, edhe i tregon qka has many, order class,
Ndërsa, në anën tjetër, e kemi products, return, this has many prop, edhe vetë se këtu e kemi të kundërtën, product, product class. Edhe kjo mandej din, kur e ki për shembull ti një order caktuar, order find, le të themi 10, për mi marti gjitha produkte që i përkasin kësaj order, e ki shumë thjesht mandej, order products, njëjtë që shë e mbron qëtu metodën, njëjtë që ashtu dush me thirë kër e përdorë në për kontrolera, edhe kër e ki për shembull një produkt të caktuar, where, let's say, me title kutati Pepsi get mundesh me i thonë për më t'i thonë create orders për shembull në cilat orders është ki produkt në thonë sa orders është Pepsi i blem atëre e kemi shumë thjesht product orders. Edhe këtu t'i këthen, du më thonë, gjitha orders në cilët është prezent, në cilët është prezent, Pepsi. Shumë e thjesht, shumë e letë për t'u përdorë. Okej, t'i shohim tash pak relacionet në praktikë. Dikush mund thoje, okej, në regull që nga kjo, po si kryon në migrime. Në tash mundeni me shkute migrations, edhe mundeni me i po këtë gjona tek vetëm sa të navigona ku janë, ja këtu, në foreign key constraints, në me thonë ti, kur e ki one to many, qka ki kënej, ki me definu një qëtës gjashtëm. Kur i ki dy tabela, dy entitete që lidhen many to many, e ki një tabel të re, të ke cila i ki dy foreign keys, njërin për produkt, tjetrin për order. Tash, kemi me hy, edhe me i po. Okej, qka po bojnë, po e kryojmë një tabelën e kemi, po i kryojmë vetëm se dhe me thonë këto migrimet zbashko me modelet edhe le themi po e bojmë one to many edhe many to many. Mirë po mandej zdi a ka me na premtu koha për me e bo to do list application, po besoj që po. Po shkojmë në terminal, mund të me shku edhe këndej edhe vaj than php artisan make model, edhe qka përbojmë, hajde përbojmë post, me migration, e presim pak, dirisat në alëshoj e prap me shkru komanda, edhe përbojmë comment. Eta është, qka kemi me bo këndej, shojmë që i ka modelet, edhe i ka migrimet. Ja, i ka, për komentin edhe për postin. Përshkojmë edhe për specifikojmë tabelat. Qka o bojmë për komentin, përbojmë shumë tjeshtë. Do me thonë table content vali table string content edhe bëjë themi 250 karaktere, le të themi. Okej, qa kemi me bo tash, kemi me bo relacionin. Përshkoj edhe për e marë këto dy reshta, mësë t'i shkryp nga filimi. Do me thonë, e kam unsigned big end këtë, edhe e kam relacionin këtu for range user ID. Mirë, po tash, këj komend nuk i përket userit, po i përket postit. Që do të thotë post ID, edhe këtu e kam post ID. Qka po i thonë? Që këj post ID që u kryu këtu, është for range key, është qëtë si jashtëm, e referencon ID-n në tabelën posts. Shumë e thjeshtë. Dërsa, tek posti tash, qka ka me bo, ka me post veç table, string, title, le të themi 250, edhe table, text, content, jashtë. Këtu s'ka me specifiku kur gjo. E tash, në momentin që shkojë në këtu i thamë php artisan
migrate, shë që në kryohen edhe postet edhe komentet. Janë kryu edhe dy tabela tjera. Nëse shkoj këndej, e fshi baferen edhe i tham, njerë po i tham show tables, i shoh tabelat, ndërto edhe posts comments, po i tham describe posts, edhe po i tham describe comments. Dhe të shqipni që, tash, tek posti, e kemi titullin kontentin, tek tjetra, dhe më thonë tek komentet, e kemi kontentin, edhe e kemi post ID-n, e cila e lidh, dhe më thonë me këtë si qelës i jashtë. Okej, për post këtyne gjonave, dhe më thonë me migrimet, tash na duhet i specifikojmë lidhjet edhe tek modelet. Po i largoj gjitha këto, edhe po shkoj po i hapi modelet. Po e hapi postin edhe komentin. Besoj që e dini edhe para se me shkru une. Mas pari po i themi protected, edhe po i themi fillable. Qa kam fillable këtu? Tek komenti. Hajde po shkoj me radhë. Tek posti. E kam fillable title, e kam fillable content. Ja kështu. Edhe më ndej, qëfar lidhje kam? E kam lidhjen, do më thonë, për një post caktum, me i marë të gjitha comments, apo? Kuptohet, kjo është metod, andaj është public function, comments, edhe qka ba, i tham return this, që i referona kësaj klase, this, qka kemi këtu? Kush e din? Më thënë, kemi has many, edhe e specifikojmë qka ka ki post më shumë, qka mund të ketë më shumë, një post mund të ketë më shumë, komente, comment class. Edhe këtu nuk harroj me i thonë. Edhe më thonë, app, models, edhe qysh e ka emrin, comment. Edhe kështu, i bojmë pikpresje. Në regull është kjo. Po i marë copy këtë dyja, edhe po shkoj të komenti, po i thamë fillable e komentit është kush? Është, ku e kemi? Post, comment, e kemi në mëllon post ID-n edhe contentin. Post ID-n edhe content. Mirë, një comment i përket një postit të caktuar, andaj, tash nuk e kam has many, po e kam belongs to, kujt i përket ki comment? Belongs to, edhe kemi post class, edhe këtu gjithashtu duhet ta bojmë të themi që po e përdorim këtë postin, këtë modelin post. A është në regull diri këtu? Tregom një lutme. Nësë është në regull diri këtu, mirë, mandej, shkojmë tutje edhe e bojmë many to many. Ok, kjo është sa i përket one to many. A keni nevoj me abo one to one është me thjesht? Vetëm sa atje për shembull nëse është post, nëse ka diçka ku ta din informacion caktum, veç këto është, le të themi ku ta di. Public function, ku ta di ajde palidhje diçka? Phone, po thamë. Phone. Edhe mundim i thonë return this has one, le themi phone class, është shumë e thjeshtë. Ta shohim many to many është shumë e rëndësishme. Çka u bojmë për many to many? Hajde po e bojmë këtë me çka tham këtu, me order, çka patëm, product edhe order, ose nëse doni mundemi me pasën, ta zëm ku ta di. Mundemi pas user, mundemi me pas edhe roles, për shembol. Një user mund me pas shumë roles, edhe shumë roles të caktuara mundet, një role të caktuara mundet me qenë në shumë usera, dhe më thonë e banë me assign. Pa edhe po e bojmë me këtë product edhe order.
Çka do të thot, këtu I kam dy modele tash. E kam një model product. Presim pak të najbojt të qash me reshtën e komandave, product edhe order. Mirë. Çka kam tjetër? E kam edhe një order product. Kush është që kjo? Kush është që kjo tabela si I thoni më herët, order product? Është pivot tabela, apo? I themi edhe kësaj. Dhe, nëse shkojmë këndej tash, do të shohim që në pejmën e projektit, na janë shtu edhe disa modele, gjithsesht, product, order, order product. Bile, për order product është dashtë me bo vetëm migrim, për shkak se nuk kemi me pas nevoj për model të posaçëm. Andaj, ta shumë këtë munde me fshi, për shkak se ti nuk duesh mi thonë order product diçka, po e zgjedh ose order ose product, edhe mundesh mi amor, nëse e ki order, ja merë produktet, nëse e ki product, ja merë orders. Që o thotë këtë, une munde me eliminu, mirë po më duhet, kuptohet kjo order product migrimi, në mënyrë që me mund me kriju këtu tabelën product underline order, e tash përshkoj edhe po I kryoj tabelat. Vetëm, ju lutë në përdurim diri sa ti hapi fajlat e sakte. Më thënë, kemi products, e kemi orders, edhe kemi order product. Qka po bojmë? Po I bojmë shumë thjesht. Edhe ordit për jargajmë një title, edhe produktit një title, për me mbajtë sa ma thjesht mundur. String, title, 200 karaktere, letë themi. Qa kemi me bo tash është shumë e thjesht, do me thonë, më stumbi ko, po shkoj edhe tek ku e bona në past comments I bona këto, I marim këto dyja, ose ja po I shkrujim. Hajde, s'po humbim ko. Tash, qka kemi me bo tek produktet këtu, ku e kemi, realisht, tek order e bona title, edhe këtu e marë këndej e qes këtu title, që mos në nga të rohën tash, edhe order, edhe product kanë me pas vetëm një kolon, title. Qka kemi pun, kemi ma shumë të order product, që do të thot, nuk I pa në marë ato që mund të eshtë, në s'ka problem. Ja, kemi table, unsigned vic integer, edhe kemi me I thonë qka? Product ID, edhe order ID. Order ID, ta është duhet me specifiku që këto janë qelesat të jashtëm. For range, edhe kemi product ID, references, në daleve që ka I ta marë mëst, tek comments, ku ishte comments. For range references e kemi krejt me një ven. Do me thonë, e kemi product ID-n, ka me referencu products, edhe e kemi order ID-n që ka me referencu orders. Mos harroni duhet jenë shumës. E kam fjallën këto të shkruara orders edhe products edhe orders, për shkak se nëse shkoni këndej, show table, se shifni që e keni, a e kombo migrimin? Jo, nuk e kombo migrimet e ndë. Mandej do të shifni se kryonën shumës, po mund të një me vërtetu nga kjo. Edhe pse e kemi modelin post, këtu a post, edhe nëse e kemi modelin comment, këtu ashtë comments. Ok, këtu e krym punën tash, edhe lirisht mund dhe me shku, edhe me e bo migrimin, e migrate, ja veç migrate, po I them. E shojmë që mi kryoj këto gjana që kam duhen mu, Nëse shkoj këndej edhe e thiri prap show tables, e shoj që më janë kriju dhe më dhëmë products, orders edhe order products. Mirë, tash është gjithë shka në regull, qka duhet me bo, duhet të produktet, me I tregu kush janë fillables, kuptohet si protected, e patëm title,
protected. Kështu. Edhe tash shkojmë që mos të humbi kohë ta marr nga post kët. No, në product e kemi function orders return this has many order class, kuptohet edhe këtu do të me thonë use app models, edhe këtu do të me thonë order. Të njëjtën e kemi edhe tek order, që do të title e kemi fillable, edhe këtu do të me thonë products, has many product, edhe këndej e kemi kuptohet use app models edhe product. Këto janë do me thonë që shbohen lidhjet one to one, one to many, many to many. Kemi me i përdor edhe shumë herë këto të njëjta. Kemi me përdor lidhjet polimorfike, kemi me përdor në plot gjana tjera, për cilat do t'i vije rrava se cilave, t'i shojmë bazikët në mënyrë që ta keni një sens se çka ndodh me eloquentin, çka ndodh me DB-n, e kështu me rrava. Okej, pa humbur kohë, e kemi edhe gjysmë ore, po e shfrytëzojmë për krijimin e një to-do list application, gjithashtu edhe me i pa, të thonë put and delete-in si punojnë, edhe gjithashtu do të mundësojmë që me mund me eshtu, do me thonë edhe një fotografi të caktuar userin në to-do. Për shembull, ka një to-do me po, edhe i duhet mja bashkan gjithë një fotografi, po e shohim edhe si mundet me po upload. Okej, okay, une tash po i mbylli këto gjanët të që i kam, edhe për mëst shpenzu ko, une po punoj në këtë projekt, mirë po, qka do të bojmë, ta bojmë një roadmap, qka kemi me bo. Më thonë, kemi me bo një to do list application, po i përdorim resource controllers, edhe një single action controller për ta ndru, do më thonë, statusin, për me e po complete. Complete me e po taskën. I kemi viewsat, në më thonë indexin ku i shfaqim gjitha, creating, edhe editin, edhe showin për me mujtë me po një task. Okej, gjithashtu, po e bojmë edhe një search, mirë po search-i, items nga search-i, shkojnë kuptohet tek indeksi. Okej, po startojmë pa humbë kohë, ose çka kisha bo për me pas në veti këtë, këshim bo një projekt të ri. Po i themi Laravel New to do application. Application. Për këtë po hymë prap në MySQL, edhe po i themi create table to do list app. Si ja ka me mund me e bo me viza, jo me underline, nëse si jam ka bim len me e bo. Create table, i kom thonë fali, create database. Okej, okay. Use to-do list app, show tables, nuk ka tabela. Po e fshi baferin, po shkoj këndej. Po i them cd to-do list application. Po e ndroj shpejt këtu.
to-do list application e kemi bo, 1, 2, 3, 4, 5, stërlejk save, phpr tizan cache clear, value cache config clear, config cache, edhe code e hapim në në Visual Studio Code. Qa kemi me bo? PHP artisan make controller to do controller resource. Kemi një resource controller. Edhe kemi me thonë mark as completed controller invocable. Që dhe thot, single action controller. Mirë. Tash, për mi thirë rutat e to do controllerit, me që e kemi resource controller, është shumë letë. Më thonë, krejt që kemi me bo, është me i thonë, route, resource, do's, edhe me i tregu dhe thonë. Kush është resource controlleri? Që kjo, copy, class. Edhe e kemi një route. Qa vë i themi kësaj? Është për me ndru statusin adje mundet me qenë get, mundet me qenë post. Hajde vë i themi put. A vë i themi to do's. To do. Mark is completed. Kanë ka me përdor Marcus completed controller. Ops. E mund të mi thonë name Marcus completed. Edhe nëse doj me bo me u docs që i përket një grupi, mund të me thonë edhe to do speak Marcus completed, në mënyrë që me qenë me këtë. Mirë, që duhet me bo tash, është edhe me bo use, edhe këtë, use app, http, controllers, këtë, edhe këtë, që ka po ankohet këtu, resource to do controller class është në regull, route put është në regull, markës a ok, edhe këtë e kam hadhë të falë. Ok, jemi në regull. Qka na duhet edhe diçka, na duhet edhe search-i, dhe thot e kemi një post to do's search. Ok, edhe këtë po e bajnë në to-do controller, edhe po i them që është metoda search, ndërsa kur thiret është to-do search, me emrin search, ja kështu. Në regull jemi diri këtu, qka kemi dhe bo e hapim resource controllerin, që ishte to do controller, edhe mbushim me kod. Qa kemi me bo, return view, ose t'i kryojmë edhe view, sa të mandej po vektu. Shkojmë tek resources views, po e la këtë welcome, mirë po mës tjetë shumë tekst, jo, s'ka problem, hajde, s'ka lidhje. To do's, qa kemi? Ops, fali. Index, blade, php, show blade, php, edit, blade, php,
edhe s'kam tjera. Në regull është, shkojmë në to do controller, edhe i themi return view, kanë kemi me e këthin nga to do's indexin, qa kemi me i dërgu with to do's, to do's, kush janë to do's? To do all. Gjitha, nga ku, nga modeli app models to do. A e ba në modelin? Jo, e boj, mandej. Realisht, jo mandej, po e boj me një PHP artisan, make model. To create migration to do title table boolean deleted default 0. Mirë, shkojmë në to do PHP në model, edhe i tregojmë kush janë fillables. E kemi title, edhe e kemi completed. Okej. Vëtëm pak. Jo fillables, po fillable. Ja, kështu. Gjithë shka është në regull me këtë pjesë. Tash, to do's, ja dërgojmë gjitha to do's. Në create kena pak ma shumë punë. Në show, veç kena me marë, dëmën to do'n, që e ka atë ID. Edhe kjo nuk është to do's, po është to do. Gjithashtu edhe në edit e kemi po të njëjtën, vetëm se këtu kemi me dërgu në view-in show, shune? Këtu kemi me dërgu në show, ndërsa tash të edit i duhet me dërgu në edit, do më dhe në to-do's edit, andaj këtu do të kemi edit. Edhe updating kemi pak ma shumë punë, këtu e kemi to-do, to-do find ID, edhe kemi me i thonë, nëse to do delete ose destroy, delete, atëherë e kemi return, redirect, route, me e këthi në to do's index. Pse po i thamë to do's index? Për shkak se e dini ju që por, ajo shkru mirë, bre. Qa me në thotë në to do controller, kam lanë t'i qka për gjyst. Mirë. Thonë, kur i thu list, e shojmë që këto qka na i kryon, do me thonë, kush na i kryon qëto? Resource controlleri, e kemi to do index, e kemi to do store, to do create, to do show, to do update, to do delete, edhe to do edit. Në që kjo search është nga qka e shkru, edhe mark is completed është nga qka e shkru. Gjithësisht kjo edhe kjo. Ndërsa të resource controllerit janë këto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, do me thonë komplet. 7, sa për i bje, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ruta janë dhe më thonë të resource controlleri. Në regull, në to do's, po shkoj edhe për baj uncomment këtë dyja, po i tham këthehu edhe këthe status to do was deleted successfully. Për ndryshe, këthe return, redirect, mirë po tash, redirect jo në root, po back, përshka këse ka ndohë t'i qka gabim, with
status something went wrong while deleting the to-do item. Let's say maybe. Okay, cut e kryem, po e marr cut nga se kam u dasht në create, në store. Edhe në create, çka duhet me bo kjo? Duhet me mqu në return view, to do's, si e mrova create, nëse si jam gabim apo. A i thash create. A create nëse pas kam bo fare. Create. Late PHP. Ok. I tham qam në create. Këtu në store tash, çka bëj? E kryoj një instancë të re to do. New to do. Ose mund dhe me i thonë direkt to do create edhe mja bo pas data. Kush janë data? Dhanët cilat i dërgoj me for. Ok, qka po baj? Tash këtë këtu, po e vendosi këtu, në mënyrë që nëse bot me sukses kryimi, to do was created successfully, something went wrong by creating the to-do item. Edhe qka kemi me bo tash, kemi me thonë request validate. Qa kemi me validu? Title nuk duhet me qene e zbrazët, që do të thot required. Edhe data e title ka me qene request title. Edhe data e completed ka me qenë request completed. Mirë po, jo veç request completed, po më duhet me kontrol, se nëse i shkon qështu, atër s'kisha pas nevoj me i thonë, ashtu i kisha thonë direct request, edhe i kisha thonë only, edhe i kisha marë title, edhe completed. S'kisha pas nevoj me bo atë. Vale, po arsyja pse duhet me bo këtë, është për shkak se çtu ka me thonë. Nëse is set, realisht, mund dhe me thonë, nëse request completed e barabart me një, që dhe thotë nëse është bot check atje checkboxi, ka me thonë, këthe një, për ndryshe këthe zero. Këtu i dërgova data është create në regull, besoj, ka me e marë këtë, ka me e bo paste në update, vedhëm se dash nuk është to do create, po është qëtu to do update, edhe kush është to do-ja, është to do find ID, që do tëtë për ID në cilën e ke pru në edit, bane update. To do was updated successfully while updating the to do item. Kjo më do këtë është mirë. Qka kemi me bo? Kemi me bo në një index. A to do sa qka i thash këto? To do display. Po e marë këtë. Po e mbylli. Mbylli krejt këto. Shkoj tek indeksi, ku më duhet me i listu të gjitha taskat. To do, IT status, është mirë, është empty, edhe ka me pas actions për show, ose preview, po i them. Kemi me pasën për edit, kemi me pas për delete, form action, route, to do's, destroy, ku po e di që është to do's, destroy, nga këtu, që ku është name, to do's, destroy, to do's, destroy, edhe kuptohet, duhet mi abo pas to do'n, ID, kështu,
me I thon method është past, dërsa, se s'mundesh me I thon në HTML spranon kjo atribut put ose delete. Andaj duhet me I thon këtu method delete, që sajnë I thon method spoofing, form method spoofing, edhe cross-site request forgery, më mbrojt nga ataket, CSRF, edhe I themi në fund button I tipit submit me klasën btn small btn danger delete që kësha boj kësha thonë on submit return confirm are you sure ok gjithashtu e kam edhe një put të cilës I thash mark as completed që nuk duhet me kontrolu do në thonë a jesh I sigurt apo jo edhe kjo është put edhe këtu I tham mark as completed edhe këtu po I tham primary Tash edhe këtu shkojmë edhe I vendosim rutat. Route, to-dos, pik diçka, përse cilën është ndryshe, mirë po, që të dyjave ju dërgohet to-do, që do të thotë është to-do ID, nga po e di që I dërgohet, ja ku e kemi. Në do thonë, kur është show, e pranon qelsin, do me thonë, ID-en e to-dos, cila po dojmë me e bo preview, edhe e kemi në edit, gjithashtu e dërgojmë ID. Andaj, unë këtu ja dërgova, kjo ishte show, kjo ishte edit. Dhe këtu jam regull, nëse po e shumë mirë, po. Qka duhet me bo tash për pos kësaj, është që me kriju, në thonë me imbush formën për create, për edit, edhe për show. Për show për e bëj te për të thjesht, vetëm sa ta shihni që po funksionon. Unë për I tham një tabel me ID titles status edhe po ja largoj for each-in, completed, këto është në regull, që tu te kjo që akon bo, e kam harru që tu edhe një të hë për këto actions, më ndaj se zdil ke mirë. Ok, show është në regull, vetëm se këtu jo to do, s'po to do, në edit kam e kryu një form, form action route to do's pick date, kuptohet, ja dërgoj to do, e që është to do ID, nga po e di që është kështu, tash ja tregoj të rutat, method past, edhe këtu I themi method, bojmë method, form method spoofing, put, edhe I themi cross-site request forgery edhe këtu I themi një input të tekstit I cili është title value e saj me që jemi në edit është to do title më staroj ata që ju thash ku po e di që është to do update dhe pranon to do ja këtu që ku e kemi tek update-i e shojmë që e pranon to do post put Ok, class form control, e kemi një input checkbox, name-i të cilit është completed, edhe value e kësaj është një, edhe e kontrollojmë nëse to do është completed, I themi checked.
and if, edhe kemi një input type submit, që po shkoj edhe po e marrë prej këndej. Type submit, update, ok, po e njëjta është edhe në create, vedhëm se që duhet kam to do's, që duhet të tham show, edhe të tham to do title, këtu e kam edit title, edhe këtu e kam create new to do. Mirë, qka kam këtu? E kam store nëse si jam gabim. Create store, po store, to do store. Store, këtu nuk kam i që parametër rutit, është post, nuk kam nevojë për kërput. Tash kjo vlera këtu nuk është, po i them old title. Edhe këtu po i them nëse old title, ka qenë një, me bo checked, edhe create. Gjithashtu e bojmë për me i shfaqë errorat, nëse errors any, atëre kam një for each errors all is error and for each. Edhe nuk po hargjoj ko, vetëm po i tham që janë në paragraf, le të themi. Të njëjtën e marim edhe kalojmë edhe në edit. Nëse si jam gabim mirë ashtë kjo shka kena po, shkojmë edhe ta implementojmë single action controllerin markës completed që e pata. Këtu për post requestit na vjen edhe një ID. Edhe qka kemi këtu, kemi i thonë to do, update, to find, ID, update, completed, një, return, redirect, route, index, to do's index, to do's index, with status task was marked as success. Mark as completed. Here, use app models. Ju kërkoj falje nëse kam shku shumë shpejt, po du ta krym sonë të më stalonë për sesion në ashëm. Të du, kemi po, mirë, të shofim, qka po na thot andej, edhe qëtu ndështë ta i këshim thonë një add, route, to do's, create, class, primary create new task, edhe i këshmi thonë margin button 4 ndështë. Arre të shojmë që apë në thot, a kena boti qka, që e lash emrin aplikacionit, to do list application test, jemi këtu. Nëse shkojmë në to-do's, to-do list application, a e kemi emru to-do list application.
Falni vetëm pak. MySQL user root password 1234 5 show databases show databases to do list app I pa na thonë bre. HP artisan config okay HP artisan create ja për kemi create new task toni çka I paskan bo create PTN, PTN small primary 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 e pas kam here primary ok vetëm pak e create ku e kam create Të ndështë të këshëm vëjtë mi thonë Class Margin Ypsilon 4 Edhe Ops, falj Mirë po Mirë Ja, po I thamë Test Mark as completed, çka na thot to do's, not defined, ku na gjujti këtë, në index, ku në index, në reshtin 38, a, këtu I kam haru to do's show, edhe to do's edit, shkojmë në to do's, çka na thot, to do's, to do, Qka ka këtu vetëm pak, në cilin resht, resht 38, to do ID, to do edit është mirë, to do së këto janë mirë, ndalë edhe njerë të shëtë qka pa në kohët këtu, missing required parameters for to do's show, ah, okej, jo mëre I kemi dërgu, Ah, që akon po gabim, këtu I kam shkru në shef të dusë. Më falë, që është në regu. Që kam në thotë këtu, links doesn't exist, për shkak se nuk I kemi thonë në të du controller, nuk I kemi thonë paginate. Tash nëse shkojmë këndej, është gjithë që ka në regullë. Shkojmë vështë I regulojmë qëto pak të themi që I kanë qëto klasat edhe këto këndej. Ja, kjo këtu, edhe kjo këtu. Mëst harrojmë që formave me I thonë që duhen të bohen display inline në mënyrë që ti kemi në reshtin e njëjtë, gjitha, ja ku I kemi. Markës completed. E kishim kalu në fillim, nëse të shirojmë e qenë me ngjyrë pak më ndryshe, I kishim thonë ku ta di warning për shembol, s'ka lidhje vetëm sa daloje pak, ja ku I kemi, po I theme dit është lodu, po e bëj uncheck edhe update, që më në thotë should not be called statically, to do controller ku e kam thirë në store e kam thirë në update ok, më falni këtu e kam thirë gabim është ashtë më shikjet nëse e paj refresh ta shëshojmë që ja ka ndru statusin ose nëse I tham preview ta shëshojmë që apë në thot para object ok, ku e kemi gabimin që du më count to do nuk duhet mi thonë count to do përshkak se është
Një item. Çka po na thot këtu? In, po thot nuk i qasje në in. Që thot këtu e kam to do ID. Ja, ku e kemi do me thonë preview. Ja, po kthejna një dit. Edhe po i tham test task në mënyrë që ta shohim që po funksionon edhe po e baj completed. Ja, ku e kemi. Ose nëse e baj uncompleted, kur i tham mark as completed, gjujti error. Më falë, ta shohim qka është problemi këtu. Qa vë në thot? To do find ID completed, argument 1 to eliminate update, must be type array, string was passed, po, kam bu gabim. Vë thonë që tu i dërgohet array, ash nëse shkoj këndej e baj refresh, shojmë është open, i tham mark is completed, ja, ku po completed, edhe diçka statu, këto mesajet nuk po i shohim kërkon, andaj, çka duhet me bo, one duhet me shku qëtu në index, edhe me i thonën që ato mesajet që dalje, nëse session, nëse si janë gabim është me get qështu, nëse nuk është me shqyqet është me operatorin tjetër, status, and if, ju mandej mundeni me bëllet dismissable nëse dani, session, get, status, okay, çka po na thot, unexpected session get session get ok, vetëm pak të shohim të çka është problemi. Session get Laravel. Realisht, qëto get, oj, session get edhe qëjci. Qëto është session get status. Po e kontroloj me if, nëse është po e marë. A i kom thonë këndej status po. Ok, tash create test create session not found ok, dalë edhe njerë të aprobojmë session not found në qëfar namespace i rinë kjo. Dare vëtë pak. Okej, unë e session edhe nuk e kam bo me funksion kështu për atë nuk ka bo. Po në talë të shojmë edhe këtë session kështu duhet me punu. Pa edhe mësë të humbim ko, do me thonë unë më një mja bo lirisht me helper function session e ma herët unë i pas këm haru klapat. Session. Edhe kështu, tash gjithë shka ka me ka në regull. Kështu, tash le themi po i tham edit, po e baj këtë, edhe kështu. Ndështë të më lara veltet, ka ndru di qka, po zbesoj, vetëm pak. Session get status, session get status, kjo është mirë. Duhet me funksionu.
Marcus completed. Vetëm pak ta bëj që largohet që kjo Marcus completed nëse veç tasku është completed. Completed. Nëse është false, nëse është zero, me dal. Për ndryshet e tjera të mos dalë. Okej, okay. Domethënë kjo që është completed nuk del, këto mundesh mi marr si completed. Ta shohësh çka është problemi. False. Çka është problemi që saj session get status. Kjo duhet me funksionu ose ka mbonë diçka gabim ose ka ndru diçka. Ti shohim çka po na thot këto. Çka kanë pas problemin këta? Session. Oh, pings. Ja, okay, dukna. Dukut kur çka e çaqe moçme. Session set, session kështu. Pak. Po edhe tek session Laravel aty e kemi. O thonë session usage. Put, push, ja ku e kemi get. Session helper function. Okay, I am in date që po. Session. Ja ku e kemi session. Session, session get. Unë e shtu dhe jam të e përduar. Nëse session get status. Session get. A, veç pak. Se nëse sësht e se tirat me nuk ban, andaj unë duhet me këshyrë a ekziston mas pari. Nëse në ta shoqë që është heza që ka është një qka dhe të pa. Session key, ok? Që do të thot, unë kam e pas një qka që shtu, nëse e kam session status, me punu, për ndryshe, dhe të pak, tëk tëk tëk, kështu, alt undefined function session. Session get status. Session put session get. Që kjo është këndo. Ska problem. Ska problem. E shohim qka është. Tash nuk po humbim ko ma shumë. Me rëndësi është që osaj dhe e këshyrim qka është. Tash edhe mund ka shtini në anti. Po tash shohim. Kjo është funksional edhe njerë. Do me thonë test. Test open task create, ja ku e kemi. Nëse dëshirojmë i post parat këto, atëherë e kemi në task controller, a to do controller, fakt, to do controller. E kemi qëto order by ID descendant paginate. Ja ku i kemi, do me thonë të parat në dalin atë që i kemi bo. Open task test close completed task. Do me thonë është mirë. Nëse ja bëj statusin kësaj e bëj completed. Nëse du me bo delete, bohët delete. Nëse du me bo edit, bohët edit. Nëse du me bo preview, bohët preview. Është krejt në regull, veç ta shof qatë problemin e sesionit. Unë gjithmonë në projekte e kam përdor kështu. Mirë po të shohim qka mundet me qenë problemi. Session, ops. Session has
Hajde šujem tačku na sad. Dalje tak širem pak, bre. Bok ime store, nevenok na duhe. Asme stores na duhe, dalje ta šaf paket. Session has key. Session has, ok, je kao dhe kjo. Dalje ta shojmë pak. Kështu. Kështu. E para ta shof mos rasisht në to do controller, në create, vetëm pak në store, redirect to do with status. Ok, është e njëjta. Create, që avë në thot, not found. Use eliminate request session has key. Vedem pak. Status mirë pra është kjo. Ta shof kështu, vetëm pak. Index. Nëse kemi status, shkruje status. Unexpected status. Out with status. Tash nuk e kemi qasme për shkak se tipo ban redirect, nuk e kemi qasme, a kështu me with, aja e ru në session, edhe na normal kemi qasje ashtu që shebona ma herët, mirë po nuk jam të edit pëse nuk po e njetë këtë. Ndoshta unë jam të boga dhe diqka, po për momentin nuk po e shof qka është probleme. Edhe në dokumentim të helper se kemi, do thonë këtë syntax, është e saktë. Ska probleme. E shofun edhe njëherë, edhe ju të regojnë si onë në arshëm. Mos vënojë më më shumë. Qa po thot flash, darë edhe shojë. With success, root, with error. Okay, it's error. Back. Qa thovit i flash. Flash message. Që kjo është me bo flash messages, me gjujt messages atje në view. Që kjo qka e banëm na. Vetëm se atje në view nuk po ma njef këtë session që une po e thiri. Flash message. Qka ka bo këtu if errors any. Ok. Warning. Info. Ok. With. Ta shohim. Nëse e kam të qashme këtë në errors. Errors. Any. Ti the, realisht. Munde me po direct errors. Edhe me kontrolu a e kam errorin. Status. Ta shojmë nëse e merë kështu. Edhe këtu status, hajë ta këshyrim që apë në thotë. Edhe pse nuk e kësha bo, kështu me guessing këshim investu ko edhe e këshim këshyrë të aman që shduhet. Kjo me session 100% punon. One e kam përdor në pak ufi projekte. Vetëm se tash nuk ka mundësi të këtë ndëru diçka në Laravel,
për shkak se që ku e kemi dokumentimin në verzion në vetëm pak e kemi dokumentimin verzion 8 edhe sesionin e kemi që ku e kemi session helperin i cili i ka qëto getat qka muj une me pasbo gabim e që nuk ashtë gabim që kjo with që bëj tha dalë të shohim flash ka funksion flash flash është në Django në flask që e kam përdor të thonë që kjo që une po du me përdor session 1000% është funksionale. Vetëm ta shoh edhe një herë që këta çka kanë bë. Që ku e ka përdor ki session get. Cila na njejt po doj me përdor. Do të thonë në momentin që unë po tentoj çtu me i thon session get. Njëherë kontrolloj a ka mandej thamë session get se nëse nuk ka status do me thonë më sta shfaqja alertin fare ta shka me thonë prap që session not found betëm pak këtu ka bo include që ato flashit messages që i kanë da kur janë success, kur janë warning, kur janë ndryshme. Okej, tash qka mundemi me bo, mundemi me i thonë vetëm pak. Session get success. Mirë. Në tash qka mundemi me bo, mundemi me i thonë që tu që është success, ndërsa këtu është error, realisht warning. Edhe kuptohet tash edhe të këto tjerat duhet jetë success warning edhe warning edhe mandej mundemi me bo njejt kësë që i ka bo këto nëse message get success me bo këta qka ndodh këtu është që i dërgon ose success ose warning. Tash, qka kemi me bo, është me bo që me u shfaq që ato gabime neve qka na gjenerohë. Po e marë këtë, po e baj paste, dhe pëse sashtë mënyra duhun, mirë po e baj paste vetëm të shohem që apo na punon, apo jo. Që të thot tash unë krejt që kam duhet, më duhet warning, bile error ishte kon jo warning, ishte kon ma mirë, po s'ka problem, vetëm sa t'i shohem që po na funksionojnë kështu në këtë metodën që kanë po këta, e mandej, unë e shoh atë me session edhe në sesionin e ardhshëm, ja u tregoj. Okej, success edhe warning, hajda shohem tash që ka po na thot neve këndej, to do's, ja ku e kemi, është mirë tash. Edhe kur i bojë Markus completed, veç të Markus completed tash kuptohet edhe këtu do të mi thonë success. Edhe tash ka me punu në momentin që i thamë tash was Markus completed. Në do tash funksional këtë me sesionin, e shofë edhe njëherë që ka mund tjetë problemi, se tash edhe prej orës 9, e deri 9:25 janë po 12 ore gjysë duke punu, ka mund si është diçka e vogël, po për momentin nuk po e shofë. E shofë që ka është problemi kur t'jemi i pushushëm, edhe ju të regoj në mëllon sesionin e arshëm. Okej, këtu po përfundojmë të tashur shkus që na shifni për mes YouTube-it, qka dhe që keni, mos hezitoni në grupin në Facebook për programera me shkru.
jo vetëm unë, po edhe shumë tjerë do të mund t'japim përgjigje edhe më të mira se unë besoj. Deri në sesionin e ardhshëm që do të jetë ditën e enjte, ju përshëndes dhe dëshiroj ditë apo natë mirë, varësisht kur jeni duke përcjellë sesionin.